Përshëndetje dhe mirëseerdhët në emisionin për Rrotllën. NATO është ajo që ka çliruar Kosovën, por për të mbritur deri te NATO ka qenë qendresa e popullit shqiptar ndër vite. Një ndër pjesëtarët e celulave të para organizative të UÇK-s është sot në studio me ne dhe ai është Afrim Zena. Mirëseerdhë Afrim. Mirësi gjithë. Të flasësh për UÇK-n sot është e vështirë sepse mendohet që çdo gjë do përdoret në gjykatën e Hagës, në gjykatën e luftës. Megjithatë ne e kemi tejkaluar këtë dhe kemi vendosur të bisedojmë pak për një kohë më të hershme se ajo që prek gjykata e Hagës, për fillimet e celulave të para të organizuara. Unë nuk besoj se gjykata e Hagës do të dënoj një ushtar të UÇK-s ose do të dënoj një njerëz I cili me vërtet Po këtë do dënojnë gjykata speciale? Nuk të dënojnë ushtarët që kanë qenë. Po kush? Dënojnë ata që kanë bërë krime, dënojnë ata që meselet e tyne kanë bërë që Kosova sëd e 20 vite gjendet në këtë situatë. Edhe unë mendoj një sësitim. Për të kaluar të tema e bisedës për cilin jeni thirrur. Ju jeni pjesëtar I celulave të para të organizuara të UÇK-s. Kur themi pjesëtar I celulave të para, celulave përpjekjet ndryshme për të bërë luftë apo qendresë ndaj okupatorit serb ka pasur gjatë gjithë kohës së pushtimit. Po kur flasim për celulat e para organizative të UÇK-s, për cilat vite po bëjmë fjalë? Flasim për vitin 91. Atëherë, kur dhuna dhe represioni në Kosovë shtohet dita ditës, dhe në Kosovë ishte formuar Lidha Demokratike Kosovës, kishin president Rugovën, dhe me kalimin e kohës shihej e nevojës që pa formimin e një ushtrije ose një... Pa një kratë armatosur, thonë, Nuk shifte askush Nuk mund të bëhe më luft vetëm verbale, po duhe edhe nuk, pak me forc. Ishte luft e cila duhe të bëhe pa tjetër, po krahu është arak si kur I mund gënte në atë kohë. Unë në vitin 91 isha në Zvicër me punë dhe Lidhja Demokratike Kosovës në Kosovë edhe në gjithë diasporën kishte shtri aktivitetin dhe degë të saj. Pra, në Zvicër... Kresisht në Zvicër një dhe në Gjermani. Në Zvicër, unë gjendem aty edhe në... Qysh me thonë... Iniciative në parë për formimin e Lidhës Demokratike të Kosovës. Ishte pikërisht banesa jonë aty ku Këshilli iniciativë për formimin e Lidhës Demokratike bëhet në Zvicër, do të thëtë në banesën e Imer Berishës, ku Imer Berisha ishte edhe është djali agjës tim. Dhe prej aty, mund të them se edhe në Gjermani, edhe në Francë, formuan degë të Lidhës Demokratike. Me kalimin e kohës, të me thonë, unë do koncentrohen vetëm këtë pjesën e Në celulave, aty jemi, të UÇK-ja. E celulave, po, dhe me kalimin e kohës, Imer Berisha I shtërën pyjtje Rugovës, së thëtë, Zoti President, ne, në qovë se dojmë të shkujmë para, ne na duhet krahu shtërak. Si e me ndani ju. Rugova I përgjegjët thjesht, thëtë, ju do të me mlanë kohë, dy javë dhe resonë, konsultohëm me miqë, ne I tregum për pregatitjet tona. Për cilët miqë bëjë fjallë? Tash nuk e di se Rrugova... Nuk është më? Nuk është më, po supozohet miqë tam edhe të Rrugovës kanë qenë edhe të Kosovës, miqë të Amerikanë. Okej. Kështu që... Ju veç ishit organizuar me iniciativën tuj personale. Ne këshim bë pregatitjet, po endë nuk këshim filluar Po që se përpanavdhon leja prej presidentit. Kthehet presidenti për dy javë edhe ne e pritëshim. Kthehet edhe thëtë Berishës, Imer Berishës, thëtë ne ishim prezent aty. Hafiz Gagica, Ismet Abdullahi, Shaib Latifi, edhe unë ishë aty. Edhe thëtë
Por pyetjen që ju keni bë, unë them se pa krahun e luftës, edhe pa një ushtri, ne nuk ecim përpara. Cilin vit bëhet fjalë? Ishte viti 91. Cilën kohë, periudh, me datë nëse e mban mend? Me datë nuk e mban mend, po ishte aty shtatori, besoj. Ose mund tjetë edhe para shtatorit, vitit 91. Okay. Thot, ne pa krahun e luftës nuk mund të ecim, është shumë e vërtetë edhe ne duhet bëjmë përpjekjet maksimale që të jemi aty ku duhet. Dhe çfarë përpjekje është bërë juve? Masi e morët aprovimin e presidentit? Presidenti qohet edhe merë një letër bardh A4 edhe thot, Ymer Berisha, unë ushtarak nuk jam, edhe lufta nuk e një si bëhat, edhe si organizohet, nuk është pjesë e jemja, i ban 10 pika aty, thot, janë tjujat, ashtu si e keni para po, edhe e nënshkru në fund. Kush i boni ato 10 pika? Apo i Ibrahim Rogova. I la 10 pika të zbrazë, ta tha ju, duhet të plëtsëni, sepse unë nuk i takoj. Ok, do më thënë, i la 10 pika të zbrazë, në një letër A4 të barë, thjeshtë në shkrymin e qitin fund dhe ja u la juve si detyrë. Ok. Kështu që, i thati Merberishës, sa i përket kësaj pune, kontaktet dhe kesh vetëm me mu, deri në momentin kur unë të përcaktoj një njëri. Ok. Dhe, prej ati momenti fillon organizimet. Presidenti Rugova, unë i thashtë se unë nesër nisëm për Kosovë, edhe kjo ka qenë. Prigja që unë e kom bo, edhe nesër jam për Kosovë, do të merremi me organizimet. Presidenti moroj edhe tha, të uroj sukses pat. Ditën e nesër me nisëm unë, për Kosovë. Për Kosovë, më në them i pari me këtë iniciativë, ku edhe i kishim përgatitjet. Nise, në ndërkohë, i pari me aprovimin e presidentit Rugova, mendoj, sepse në ndërkohë kishte përpjekjet të tjera, për cilat të kemi folur bajagi gjatë në emisionin pa Rrotlla, përpjekjet të tjera edhe me armë në Kosovë, në zonat të ndryshme, po flasë. Po, unë po flasë për atë që presidenti dha urdhën që të formohen formacionet e para ushtarake. Dhe kështu unë kthehem në Kosovë me këtë verzion. E harrova, presidenti Rugova thotë, e kam vetëm një porosi. Në familje ku është vetëm një djalë, mos merr një ushtar. Mos merr një ushtar. Të më thonë, kjo që të ruhet familja, mos shuhet familja. Që të ruhet familja. Kjo ishte porosia tina që dha. Dhe për gjitha gjonët, metëm që të konsultohemi me te. Kërë u këtheve në Kosovë, fillova direkt me punën për organizimin e grupeve? Me këthimin në Kosovë, unë takohëm me tjallin e agjës, Gjafer Zena, i cili për këtë punë muajti edhe burgun, 3 vite, dhe këtu formun, e fillum që t'i gjemë ato familjet që ne i keshim, thuja se gati, një njithme se ishim me pregaditje në me herat, nuk ishte një organizim i ri për neve që... Në cilën zonë u fokusuat, a kështë një zonë specifika në Kosovë? Ne kishim Prishtinën, Lapin, Fush Kosovën. Të me thonë... Pjesët tjera të Kosovës? Pjesët tjera të Kosovës, për Gjilan ishte i caktum nga Hafez Gagica një njëri, për Ferezaj ishte i caktum duket nga Osman Osmani, nuk kujtohet Osman po, po është në bjemrja nuk është, ishte a i caktum, po kryesisht ishin njerëz caktum në për gjitha zonat e Kosovës. Jo të Kosovës, për edhe në Macedoni. I kishim edhe më shtarët e Macedonisë, dhe më thonë shqiptarët e Macedonisë. Kështu që ne arretëm që në zonën e Prishtinës, të Podijevës dhe të Fush Kosovës deri në 30 ushtarë. Ata 30 ushtarë... Që nuk ishin përgatitje fizike si ushtarë? Apo ishin ushtarë të cilat i kishin kryer përgatitjet në kuadrët ushtrisë së Jugoslavisë? Ata thuja se... Apo ishin edhe ashtu dhe ashtu? Ata thuja se gjithë e kishin baru shërbimin ushtarakë. Jugoslavë, po... Nuk ishin njërë se nuk ishin njëhori.
as me organizimet, as me ushtërim. Të më thonë, nuk ishin fillestarë që kapin një armë dorë. Okay. Kështu që ne bëm ato punë tona, përpjekje tona dhe arrim deri në numrin 30. Për tre zona, Lap, Prishtinë, Fush Kosovë. Po. Mandej për zonat e tjera, a mundot të bënit në njëtët numra? Apo, jo juve personalisht, po them përfaqësuesit e tjerë të këtij grupi po, organizativ. Po, ata i bënë edhe ata për ato organizimet e veta, kështu që ne nuk u takum Prishtinë. Po ku u takum? Me ato zona tjera. Do me thonë grupin prej 30 kushtarësh, ata mbledhen në nodën time, në Prishtinë, në, do me thonë, në shpinë tënde? Në shpinë tënde, ku edhe na pret agja e aty, Rrotlla Afrim Zena, një aktivist shumë i dallum i kohës, dhe aty qëndrum diku një orë, deri sa u bën përgatitjet, makinat, që ne të morim rrugën. Ishte një rrugë e vështirë, sepse në atë kohë, në Kosovë, të them kështu që të përshkruaj pak më mirë atë kohën, në për qytetin e Prishtinës nuk lejohej më shumë se dy persona të qarkullonin së bashku. Kurse të flitej për një ushtri që ne e bënim në atë kohë... Për 30 vetave ishte pak më e vështirë. Po, ishte pak më e vështirë. Ka qenë, për ku do nisëshit ju? Ku ishte... Destinacioni jonë ishte Shqipëria. Pse në Shqipërinë? Në bazë shkafit me Shqipërinë? Në Shqipëri u bën organizimet ku ne do futëshemi në kazerën. Kush i bërë atë organizimet? Organizimet i bëni Ali Aliu, Zymer Berisha, Hafiz Gagica, kontaktet që i paten me... Do më thënë, normalisht që do niset në shqit në Shqipëri me aprovimin e Shqipërisë. Kishte një marrëveshje me Strugovës edhe presidentit Ramiz Alia të asaj kohë? Kishte një marrëveshje. Kishte një marrëveshje. Tash ka marrëveshje me shkrimën në kohë, nuk e di, po marrëveshje kishte. Do më thënë, Shqipëria ishte përgatitur që juve t'ju priste? Shqipëria ishte përgatitur edhe ne në ka prit që në Durrës me autobusa ushtarak, edhe nga Durrësi jemi stacionu në fshatin Surrel, Tiranës. E tje ku sot, kryeministri, ka shtëpinë e ti. Si arritët juve, nga Prishtina, në basi që e the, që nuk lejoheshin udhëtimet më shumë se dy veta, çfarë rrugë ndoqët për të arritur deri në Durrës? Pra rruga që nga, ne ndoqëm... Si e kalu kufinin, ishte, janë një seri peripecisht. Ishte ajo e friga me madhe edhe që mos të dështon grupi. Në qa kuptimi mos të dështon, mos të bjen pre... Mos të dështohet, dhe me thonë, mos të thehet që, mos, që të kemi probleme me policinë, ose ne organizum atëherë një 5-6 makina, edhe një bos ku u futën ata njerëz dhe prej aty të morëm rrugën për Bullgari. Okej. Okay. Që me i hub pak tragun. Të hubim pak atë qëllimin e destinacionit. Po. Kështu që pasi që dolëm në Bullgari, për mua ishte punë e kryme dhe e pashë që ajo është e arritme. Dhe me thonë, problemi ishte në Kosovë. Kështu që në Bullgari aty në jetëm 2 ditë, sepse s'keshim lidhje për flutërime, o dashket presim për aeroplana. Dhe atëherë zbarkohem në Austri, në Vienë. Prej Bulgaris në Vienë. Dhe prej Vienë me tren deri në Triest. Në Itali. Janë 30 ushtarët që të kemi bërë rrugën përbashkët. A kishit armë me vete? Jo, ne nuk ishim armë me vete, ne shkojshim me marrë armë. Një pyetje që gjithmonë sa herë që më tregojnë të tilla organizime, kam një pyetje që më vjen shumë nga mrena. Ku i gjeni parët për gjithë këtë? Të gjitha këto ishin të organizuara dhe të mbuluara nga fondi i Kosovës. Do të thonë fondi 3% ose vendlindja 3. Jo, vendlindja 3. Nuk keshim punë me ne me fonde me lindja thret, ato fonde dalojnë. Okej, okay, di që dalojnë, po thashtë sa mos ishtë në i moment që kishtë në i bashkëpunim për ta. Ishte fondi cili 3% kujdesej edhe për arsimin, edhe për shëndetsin Kosovë,
gjithmonë, pikërisht ishte ai fond ku organizohej organizimi del nga familja mban familjen. Domethënë atëherë tani formohet fundi 3%-shit edhe domethënë kryesisht ishte nga fundet e lidhjes demokratike të Kosovës. E kuptova. E malen Trieste, nga Trieste mandej sigurisht keni marrë një traget për të mbritur në Durrës? Po, morëm tragetin dhe me traget arrim deri në Bari. Në Bari bashkohet edhe një grup tjetër që ishte ishte Saliqeku. Për sa vetësh? Nëse e mban mend? Dikun 3-4 vjet. Ishte Saliqeku, Zymer Lulaj, Zymer Berisha. Ata ishin me një makinë, ku në atë makinë ishin të... Ishin bashkë? Ishin bashkë, po aty ishte edhe armatimi kundër aeror. Ishte një armatim special që vinte nga Zvicra, që ishte në makinë. Edhe aty ndodhë një papritur, italian thojnë, makina nuk mund të futet në traget, po vetëm të autartë, qofse veç... Sepse makina duhet rinjtë aty në basi që kishtë armatimin? Jo, ata nuk e kishtë në zbulu armatimin, po ishte anija duke u nisur. Edhe aty në thujë, njën që fse dëni, muni me hy, po makina s'ka mundësimot të futet në traget. Sepse se kishtë në zonë orarin për me hy? Po, ishte pak me vënes. Kështu që më kujtohet shumë mirë që me gjithë ata shok që ishim aty. Vendoset që të rinjit? Jo, ne vendosim që të protestojmë, kështu që mas një ore proteste në anije, se nuk në lehenim që anija nisej, ne e këthujmë anijen dhe mërëm edhe makinen që... Bashkë me armatimin. Bashkë me armatimin. Si ka mundësi që italianët nuk e zbuluan? Jo, nuk jo rëndër me ndaj punë dhe në shkum me atë armatim që ishte i destinum për në Kosovë. Ishin ca kundër aerorë aty. Kur thua ca? Kundër aerorët nuk janë pistoleta gjepi, nga ato që ndezin çakmak. Janë kundër aerorët, janë armatim shumë i rënd. Kundër aerorët strengja. Janë dhe armët më sofistikuar atë kundër aerorë. Shumë të vërta. Në basë kësaj proteste, e morët armatimin, e morët makinën, unisët në drejtim të Shqipërisë. Po. Qësh ishte pritja? Pritja ishte shumë e mirë. Kush ju pritja? Aty nga pritën oficer të ushtrisë shqiptare. Ishin Kastriat Hoxha, një Hyseni, një Ylli Mici. Ata e dinin që ju ishet në armatime vete? Po, ata e dishin që ne kemi armatim. Ata edhe dinin që ne do mërën me armatime vete për në Kosovë. Kushtu që gjithë gjithë ishte pregaditën, asë nuk ishte diska. Nuk ishte diçka surpriz për ta, më besoj që ato marveshe ishin bërë. Prej Durrësit vajtët në Surrel, ishte një kamp ushtarak i organizuar në Surrel që ju priste, apo u organizua vetëm për ju? Si duket aty, nuk ishte pas ushtarë, po ata e këshin pregadit ato për neve, special. Në bazë fjallëve thuaj se nuk ka pasur shtarë këtë që një vit. Nuk ka pasur aty diçka, do më thëmë, para prakë. Po, kështu që ishte rezervuar në atë kushte që ishte Shqipënia në atë kohë. Në thë njëshin ka që një katastrofe vërtet, më vojnë njërzit për bukë, me gjitha të... Po, me gjitha të atë i këshin bërë kushtet, të dhejmi ato që kanë qenë më të mirat të kohës për ne. Në kupte. Qëfar bënit ju atje? Dhe sa keni ndëjnë të rjo atje? Ne kemi ndëjnë ofër një muj, një muj plot kemi ndëjnë, një muj e 4-5 dit. Ushtërimet kanë qenë një ndë, ushtërimet shumë të forta. Kush ju ushtërante? Oficerët e Shqipërisë. Ishin oficer, apo me qëfar grada është këshin? Për grada nuk flitej në atë kohë në Shqipëri, nuk flitej. Unë di se ata këshin grada që kanë pas ma heret, po... Nuk kishte rëndësi ajo pjesë? Ishte pak e rëndësishme ajo pjesë. Kështu që ato oficerë ata blenë, bëtët për ne në atë kohë, ishin gjithë shka për ne. Në më thënë, 34 vjeta u organizuan dhe u shtruan, po flasim në 1991?
Po 30 plus 4, më thë, apo? Jo, ishin edhe grupe tjera, ferizoje, që erdhen mandej. Ne ishim, nuk më thë. Jo, në grupin e parë ne ishim 54 vetë. Okej. Të më thonë është, kjo është e fotografia që është komplet. Grupi i parë? Grupi i parë. Aty jeni në muzeun në Kruj? Në muzeun në Kruj. Dhe më thonë pas përfundimit të ushtrimeve, kjo është ajo fotografia që dalim dhe vizitojmë qytetin. Në bas një muaj e 4 ditësh? Në bas një muaj e 4 ditësh. Okay. Dhe më thonë... Dhe në bas këre ushtrimeve, përveç vizitës që e keni dokumentuar me fotografi, çfarë bët, ku nisët? Se ju nuk dërinit pa fundësish në Shqipëri, nuk ishte ai qëllimi? Jo, nuk ishte ai qëllimi. Qëllimi ishte që ne të bëhemi gati, të marrim armatimin dhe të kthehemi në Kosovë. Se për këtë kufinit në Kosovë ishte e planifikuar kush do merrim atë punë. Ishte Sali Qeku me neve, i cili bëri sigurimin e kufirit atje edhe pritej që nga fundi këtyne ushtrimeve të gjithë të ngarkohemi me armatimin dhe kthehemi në Kosovë. Ku gjetë kjo armatim? Kush e dha jo me armatimin? Armatimi sigurohej nga ushtria shqiptare. Të me thonë ishin ato kontratat që i bënë me Rami Zardin. A ishit ju me, në fotografin që më tregove pak fare, ishit me tesha normale, ne tesha ishit, civilës. Me tesha civile, këto janë fotografi që i kemi bënë mas ushtrimeve, kurse këto janë edhe ca fotografi që janë bënë kazerë me uniforma, ashtu. Gjatë kohës e ushtrimeve? Gjatë kohës e ushtrimeve. Mm-hmm, dhe i tregojmë të gjitha një nga një për shikusit. Bashkë me Sali Qekun, u bë organizimi dhe mandej? Bashkë me Sali Qekun, dhe me thonë, Sali Qeku kishte përgjithsinë dhe sigurimin e kufinit që ne në mënyrën sa më të mirë edhe... Të mund të hynit. Të mund të hynim në Kosovë. Dhe me thonë, nuk ishte ideja që të bëhat aja punë. Vetëm njëherë. Po të bëj rrugë. Po të bëj rrugë. Edhe e mojnë menë shumë mirë që kur thëtë Sali Qeku, kjo punë e krahot, thëtë bartja armatimit me krah, do të është vetëm fillimi, por unë e shof kur të bëhet që ne me maune të bëjmë armë dhe të fusim në Kosovë. Atëherë kena me fitu luftën. Atëherë kena me fitu luftën. Të me thonë, po janë përpjekjet e para cilat duhet të ecim në këtë. A hytë ju bënë Kosovë në atë periudhë? Jo, në atë periudhë nuk është mundësu që ne të marrëm i marrëtimin për i. Dhe me thonë... Armatimin që ja u kështë edhe në Shqipëria? Po, nuk është... Nuk arritën të bëhen gati ata për armatim për ne. Mm-hmm. Kështu që ne obligum që të kthehemi përsëri rrugën ka kemi ardhë. Ju u kthyet në Zvicër apo shkuat në Gjermani? Ne u kthyem fillimisht në Zvicër dhe prej Zvicër u kthyem të gjithë në Kosovë me detyrat e caktuara që kishim. Okej. Okay. Mandej, në Shqipëri nuk ishte më Rami Zalia, u bë kryeministër, mandej president Sali Berisha. Po. A ndryshuan raportet me juve, me organizimin tuaj të kryesuar me lejen e presidentit Rrgova? E jo, fillimisht ne ishim shumë ngushtë lidhur me Sali Berishën, si organizim, si lidhje demokratike, po flas, edhe si organizatorët këtyne grupeve, këtyne celuleve ushtarake, dhe më hanë formacioneve të para ushtarake. Në kohën sa ishte Ramizi president, Berisha në thot, ju lutem, me gjithë se të gjitha e kishim fjallet me Berishën, në thot, ju lutem, president është Ramizalia, drejtonë dhe të ajë. Po si do qoftë, tash ishte ndryrimi i pushtetit edhe për Ramizalin, edhe për ato, po kam një konsiderat veçantë për Ramizalin, i cili nuk ka hezitu edhe është cilë shumë mirë. Në ato momente edhe ka thonë gjë gjë është në regull, e dim për këtë punë. Po, në fund nuk erdhe ajo që u dashtë që ne të krejemi me armatim. Të më thonë, nuk ishin pregaditit... Se situat juve, po mendoj, a ishte e udhës, a ishte e mënqër, që ju të hynit me armatim në Kosovë që në 91-shin. Po. Se po thonë? Ishte shumë e menqim, ishte shumë e nevojshme. Kosova kishte nevoj për armatim. Kosova i kishte djemë që dojdoqin zëtë
Do me thonë, ju po thoni që lufta duhet kishte filluar që në 91-in? Jo, përgatitjet duhet bësh. Për përgatitjet jam dakord. Edhe ne bënim përgatitje. Por nëse ju do hynit me armatim në Kosovë, nuk do të ishte kjo një provokim ndaj forcave të armatosura jugoslave? Nuk do ishte provokim, as nuk do ishte. Dhe nuk do vunte popullin mandej? Lufta do bëhej, ashtu kështu. Pa ishte koha? Unë për vete nuk e shoh që ishte koha. Sepse të njëjtën gjë nuk e ka parë edhe Rrugova, që nuk e ka ndetur në krahë Kroacisë. Me kalimin e kohës ne kemi po që edhe nuk ka qenë nevojshme që 20 lufta në Kosovë, mirë po përgatitje duhet jeshin pa tjetër. Jo, duhet pra të janë absolutisht dakord. Të më thonë, edhe ne në gjatë tëllë kemi po... Që mështë i gjendë pa përgatitur? Po, edhe Rrugova kishte këtë... Bindje. Bindje që ne duhet të përgatitje. Të përgatitemi, me gjithë se shumë njerëz quajnë Rrugovën se është ka qenë vetëm paqësor edhe se për këtë këtyne ushtrimeve, këtyne punëve ushtarake ka qenë pacifist edhe nuk ka dosht. Me gjitha ta e bëri letrën me 10 pika blanko, po, ku ju të kishit mundësi i vendimari ushtarake. Mandej? Pikërisht është ajo, pikërisht është ajo. U kthyet në Zvicër dhe mandej? Ne u kthyem në Zvicër edhe u kthyem në Kosovë. Do të thonë, organizimet vazhduan. A nuk ishte marrë vesh në Kosovë vajtja juaj dhe ushtrimet tuaja në Shqipëri? Ishte ende e panjohur? Nuk ishit spiuna? Jo, ishte ende e panjohur. Ishte ne vazhduam me punën tona, takimet tona gjithmonë. Detyrë e secilit në zonën e vet ishte që të paktën të organizojë edhe nga 10 njerëz tjerë. Dhe të rritet numri i ushtarëve të cilë të tjenë përgatitur se pritej që armatimi do të futej në Kosovë. A erdi më njerë kërë armatim? Armatimi erdi me grupin e dytë. Në cilin vit po flasin? Njëjtin vit mas një muje. Organizohet grupi dytë. Okej. Okay. Me sa vit a ishte grupi dytë? Grupi dytë ishte po ashtu me afër 60 vitë. Në grupin... Dhe qëfar armatimi sëllot ju? Dhe më thënë, grupi dytë? Grupi dytë sëllën mina antitank, sëllën Kalashnikov kinez, edhe karikator aqësa është, aqësa ka qenë e mundshme. Aqësa ka e mund me mbajtë. Po, të më thonë është bajtë... I kanë sjellë në krah, si qëta Saliqeku, apo në kamion? I kanë sjellë në krah. Në përmjet qëfar rrugë? Si hynë Kosovë këtë armatim? Ai armatim hyri, do me thonë, oficirat shqiptarë, Kastriot Hoxha, Indiri, që nuk është një tonë ma, ai ka për cilë Saligun dhe gjithë ushtarët që kanë hyri. Për nga cila rrugë, nga Kuksi, nga Tropoja, ka? Atë rrugën anë e nuk e di, nuk e kujtohet si është qute a zonë atje, po e di që ata kanë dalë fshatin për bërgjë. Okay. Do me thonë, në Kosovë, dalin fshatin për bërgjë, ku edhe stacionohen atje. Armatimi që ndronë aty, pikun të Saliqeku, dhe pastaj të Sajm Tahiri, një pjesë tjetër, ku edhe njerës të pushojnë, se kemi ushtarët e që edhe zbath në për atë malin, në për atë kodra, dalin, që nuk kanë pas, dhe më honë gjatë udhëtimit, ju kanë ra këpucë në për atë bjeshke, në për E kuptoj, ka pasur vështirësi të jashtëzakonshme. Vështirësi të jashtëzakonshme të cilët njështë i kanë përballu dhe stacionohen edhe në të shtëpijat aty afër në fshatin Pabërgjë edhe në shtëpinë e Sajm Tahirit një pjesë armatimit zbarkohet. Dhe ushtarë të gjithë kthehen pa armatime në Kosovë, të më thonë aty jetë armatimi. Të më thonë mendohej si të bëhet shpërndarja e armatimit. Mas një kohë, dhe më thonë, një javë, atëherë fillohet që të mendohet edhe për zonën e Lapit, edhe për gjitha zonat që të shpërndohet armatimi, ashtu si që ishte. Dhe... A kishte mjaftushëm për gjitha zonat armatim? Armatimi nuk ishte mjaftushëm, ishte ajo ndjenja që diçka po bëhet, Po, me fillu diçka. Me fillu diçka se ne e dishim me kanë kemë punë. Afrim, a janë dekonspiruar në njërë grupet? Me këthimin e grupit dytë, të më thonë mas një muje,
ne UDB-ja e Kosovës, të me thonë UDB-ja e Serbis, merë vesh njaftim, nga kush ka pas verzionet ndryshme qysh, se, kështu që bje në Burg. Kush? Në Burg bje në Gjavet Kubetini, një endat parët, Faton Gajtoni, Gjafer Zena, Djali Angjës, Një shkel zën Gjonaj, i Mitrovicës, kështu që ne u dekonspiruam. Mm-hmm. Edhe... Fillon arrestimet dhe fillon bëgosit. Fillon ikjet, fillon... Ju u larguat, ma mërmendja, në drejtim Zvicërës, për me shpëtu bile një pjesë e grupeve të armatosurë. Dhe me thonë, këta bjen me 28 dhjetorë. Mm-hmm. Njerës të parë që bjen bërgë. Dhe... Mduket ashtu që me 30 dhjetorë bëhet edhe lufta e parë në prekaz, të jasharajt. Sepse në grupin e dytë ishte Adem Jashari me neve, Murat Jashari me neve, në grupin e dytë. Ata që ishin pjesë e bartjes të armatimit. Okay. Kështu që edhe atje... E te kaluan pa grupin e dytë, folëm më shumë për grupin e parë, masi që ju keni qenë pjesë marrës. Po, për gatitjet ushtarake kanë qenë të njëjtat, si për grupin e parë dhe për të dytë, po kishte më shumë kohë për me i bo, qysh ka funksionu? Jo, ushtrimet ushtarake kanë qenë me një program nga oficerë të Shqipërisë. I njëti program, i njëta kozgjatje. I njëta kozgjatje, i njëti program. Domethënë, atë që se unë kam bo dhe ushtri një Jugoslave, do të thëtë atë që unë kam bo për 3 muaj në ushtri një Jugoslave... Këtu e ke bo për një muaj? Këtu e kam bo për një muaj edhe ishin, them drejten, shumë intenzive. Shumë të nevojshme edhe shumë intenzive. Edhe pse të gjithë kishëm një hëri si... Tash po thu, në grupin e dytë, grupi dytë kthehet në Kosovë bashkë me armatim, grupin e dytë ishte edhe familje Jashari, Adem Jashari, Hamza Murati e tjerë, dhe dekonspirohen grupet, fillojnë burgosjet, fillon lufta. Qëfar bëtë ju? Lufta nuk fillon në të kohë. Po, mendoj lufta në Drenicë? Po, fillon lufta në Drenicë, ku Ademi nuk dorëzohet. Edhe prej asaj dite mo qëndron ilegalitet. Ka dalë kaçak? Po. A u rikthye Ademi Jashari në Shqipëri në ushtrime, me dijen tënde? Si më ndoni... Me sa ti din? Unë e di që Adem Jashari ka qenë edhe 3-4 herë në Shqipëri, sepse ishin rrethonat ashtu që duhej për një kohë të largohej, po me insistimin e tij ai nuk u largua asnjëherë. Ai ka qenë kohë pas kohë në Shqipëri, janë furnizuar me armatime, domethënë aktivitetet nuk janë ndalë, mm-hmm. por një gjë që gjithmonë kemi thonë që duhet të presim ose mos u kthen në Kosovë, se nuk ka. Ne aty jemi, ne ishim edhe në Shqipëri, edhe në Kosovë, nuk të... Një qarkullonit, nuk është të rrinit që të po, tupi qaj. Mirë po, insistimi Ademit ishte që asë njëherë mos me dolbi Kosovë. Në kuptej. Shpesh herë janë edhe akuza se një pjesë madhe, një pjesë madhe, në disa prej antarëve të celulave të UÇK-së, celulave të para, përfshirë edhe disa politikanë janë arrestuar në Shqipëri. A ke një uriti? A thubo që është arrestu Zahiri. Unë nuk të eshu i arrestim. Dhe me thonë, ata janë marrë në pytje dhe është që policia e shtetit shqiptarë që ka qenë që dihet kush është kyniri dhe se aty nuk është arrestuaj pëse Pse ka qenë... Pse u deshë më marrë në pytje kur ju e kishit veç aprovimin prej krerëve të shtetit? Po, nuk ishte aprovimi që e dinë të se cili policë. Po, me marrë në pytje, dhe me thonë... Se cili policë nuk e ka ditur, me gjitha të komandantët e policisë e kanë ditur? Nuk do thësha se e kanë ditë ata. Dhe me thonë nuk është bo aja punë me qëllim ose me qëllimet të caktume. Po, ka dhe emrat të tjerë që përflita, nuk është vetëm zeri. Unë flasë për Zahirin, Ademi nuk është burgos asë një herë, në Shqipëri. Asë në pytje së është marë? Në pytje ndodhë që është marë, është normal që është marë pytje, ne dim
punës që kanë qenë në Shqipëri atëherë, përzimet që kanë qenë në Shqipëri me pushtete, me kundione, normalisht që është shumë e drejtë dhe duhet merren se cilin njerin përgjegjësi. Edhe policia e shtetit për atë ekziston. Domethënë, po pas konsultave dhe gjitha punëve që janë bërë, domethënë janë liruar, nuk është mbajt asnjë njeri as ka pushtet e Shqipërisë. Okej. Në ndërkohë raportet ndryshojnë mes Bukoshit, Isa Mustafës edhe Rugovës. Ka një ngërç mes këtij tre kushtit? Ka një ngërç shumë të madh. Ka një ngërç shumë të madh, sa që lirisht mund të them që Isa Mustafa dhe Bojar Bukoshi janë njerëz që e luftuan Rugovën që në fillimet e para. Pse? Nuk e di pse, por kanë qenë kundërshtarë shumë të mëdhej. Qysh kundërshtarë? Çka kundërshtonin? Do me thonë, fondet që e mbikëqyrte Bukoshi me Isa Mustafa 3% që në famshëm. 3% që në famshëm, po e blokun, ne na meten gjithë këta ushtarë që u dashtë të ikun, këta kanë qëndru në ilegalitet, shumica për e tyra u dashtë që dalin rrugve, ne kemi bo me buxhetin e gjepit, se kur nuk në ashtë përgjegjën. Pra po këthejmë të pytja ime e parë, do më thënë ku i gjithët paret? Po mirë, për shkurin atje, për organizimin atë i ka pagu 3% që i po... Po mandej? Mandej, me shturjen, do më thënë, kjo mos pages, kjo mos përgjegjësi e Bojar Bukoshit, për mu dhe të të shumë, për mu dhe të të shumë, sa që... Ma shpjegoj dhe mu që se di. Lirisht e akuzej Bojar Bukoshin për konspiracion. Konspiracion ndaj Rugovës apo ndaj luftës? Ndaj luftës. Ndaj luftës. Apo edhe? Ndaj luftës e ndaj Rugovës e dhe më thonë strumbullari i tradhtis të Kosovës është Bojar Bukoshi edhe Isa Mustafa. Kjo është akuzërën? Po, e them lirisht. Këta pengun fondet, këta pengun Rrgovën, këta pengun gjithë organizimet që ishe. Si ta që nërsh? Por, ama, ka qenë në Shqipëri Farku që financohen nga 3% që? Po, vazhdojnë të njëse. Nuk patër mundësi të blokuen, mo. Pse, qëfar ndodhi, qëfar ndryshoj që nuk e blokuan do të më? Ndodhën ndryshimet ku nuk jam përgjegjës për atë pjesën, po unë, atë syrin tim që unë e shaf, e them këto plëtsisht. Si e blokuan ata, qëfar bënë ata që e blokuan? Nuk e jepnin më pare, pavarësisht kërkesës tu e qysh, ma shpjegë. Po kërkesa ishte që të financohen njerëz dhe të mbohen njerëz dire sa të stabilizohen dhe të qetësohen dhe që përse është nevoja që ata t'ikun për i Kosovë, duhet t'ikun ato e në gjitha kosto. Të me thonë që përse një ushtarë... Jo ustimet, jo teshat, jo armatimi... Po, armatimi, nuk bëhe fjallë për armatimin, për dire sa grupi ishte veç për momentin e shpartalum, nuk bëhe më fjallë për armatim. Po, për normalizimin e njerëzve, ose që të me thonë, të kujdesem për njerë që mështë binë në përburgje. Atë punë nuk e bo në qeveria Kosovës. E që është mundaj të kujdesem qeveria Kosovës që njerë që mështë binë në përburgje? Qka duhe me bo në atë kohë? Nëse udë bada ka zënë rrugën, që është kishë shpëtuti në përmjet qeverisë? Jo, po njerës ne kishim largu njerës pej pozite, që gjithë shokët ishën të informum që kjo ka ndodhë, ne kishim takimet për ditëshme me ta. Dhe po them që Bojar Bukoshi nuk ju ka përgjegjë problemeve që i patën ushtarët më bënë. E këto probleme, a ja keni boju me dije, herë pesere, qeverisë në saj kohë të Kosovës edhe presidentit Rugova? A ishin ata të njoftun për qëfar dëlloj problematike që kishit edhe vendosën mos mu marë, apo nuk u morën për shkak pa dijes? Jo, ata u marën se grupet vazhdojnë. Ato o merën me atë problem dhe ajo o thuj po flasë për momentin kër ajo ishte. Se ne kemi vazhdu dhe me grupën e tretë. Grupën e tretë ka shku në formë pak më ndryshe që unë njëm shumë pak e njëftun për te, po ata kanë qenë institucionet tjera, jo është Arak në Kosovë, kanë qenë
zbëlim kundër zbëlim. E kuptoj. Mandej ku ju gjeti juve lufta, tregom. Lufta mund gjen në Gjermani, edhe atje kam qëndru, të më thonë në kontakt me Saliqekun. Qka bëjë ti në Gjermani? Qka kontribuje ti për luftën? Ne banim ato pregaditja tona, ne keshim shumë shokë që ne pej grupit pare, dyte, jetojmë në Gjermani. E kuptoj shumë mirë, po çka kontribuoni ju për luftën, se që jeton në Gjermani luftë? Mbledhjen e timave, fondeve, këto. Një pjesë e madhe u fut edhe në luftë. E ju personalisht, pse nuk erdhët në luftë, nëse mundesh me më tregu? Unë nuk erdha për arsye personale, nuk kam mund të jem pjesë e luftës. Kështu që prej atje të kam bërë atë që atë pjesën që kam mundur. Po, pjesa e asaj pse nuk kam ardhë ndërlidhet me Saliqekun. Mm-hmm. Saliqeku kur nisët për Kosovë, mas të pa mas Rifat Jasharit në Minih, ku ka qëndru të në kohën, ai... Në bas vrasjes, masakrës që ndodhin në, në prekas, po mëndet. Edhe Saliqekun e për cilë derit e treni, edhe i thamë, Sali, unë ma shumë nuk muj, po, për 50 ushtarë, kur të më thush, jemi gatshëm, se unë e dija që Sali i po kthehet luftë. Thot, ju nuk guxani, pa ju thonë unë. Qartë. Kështu që ngelëm dhe ju me tha? Pritjen, nuk na tha. Asnjëherë? Asnjëherë. Dhe kjo të mbajti larg lufta? Sepse prisi urdhër nga komandanti yt. Po. Për fund, Afrim, për shkak edhe të kohës televizive se i kemi hangër krejt minutat e lejushme, a ke një mesazh për gjitha ta ish celulista, po themi kështu, që janë sot gjallë dhe që po të shohin? Unë i përshëndesë gjithë, janë djemët më të mirë të kohës, cilët momentin më të pështirë. Sot të thuhet një njeriu që jetën sot në ditën e sotit në Kosovë. Nuk i kupton gjitha të sakrifikat. Nuk i kupton gjitha të sakrifikat, sa ka qenë e fështirë që të bëhet një organizim i tillë. Unë du me thajmë vetëm një thonje. Kër ne zbarkojmë Prishtinë me 30 ushtarë nodën time, i vjen agja jem, ju folë gjithë njerëzve aty dhe ju thëtë, a dini ka për shkoni? Mm-hmm. Ata thëmë, po e dim, që se dim. Atëherë merë mu më gjerë për jo dhe më thëtë, Afrim, qëka ju ke thonë ty në njerëzve? Thashtë ta njerëz e pakta që ju këmë thonë që mundët mi ndodhë janë 5 vite e burgë. Po nuk janë asgjë 5 vite e burgë se ne përshkojmë e vdekë. Edhe kanë ditë gjithë, edhe gjithë kanë qenë gatshëm e vdekë. Për Kosovë? Për Kosovë. Të më thonë, nuk ka qenë e letë në atë kohë të flitit për një ushtri, e jo të futemi në Shqipëri e të kthehemi me armatim në Kosovë. Të më thonë, o gjëmë tha, e dinë tha këta që gjithë të vdesin. Edhe kanë vendosë të dhesin. Thash, unë, borshin të eme, kam kryu gjithve u këmë thonë që kjo është aja. Edhe mira kësaj është që në gjitha familjet ku unë këmë pas kontakte dhe ku jëmë shkua dhe këmë thonë kështu kështu është një organizim. I organizuan nga presidenti Rrotlla, që të formuat ushtria Kosovës, asë një nuk e ka refuzu. Të gjithë, punën që kanë pasë ose janë konë të punu në venat punës, në momentin e para kanë lëshu punën. Edhe ju kanë bashkën gjitë një aksioni. Ajmi gjemë, thëtë, Afrim, ti ke 30 vetë që të nëdë. Po, unë po të thamë që me ditën e sotit, Serbia ka marrë unë kësë. Serbia ka përkundu në kësë. Thash, pse ka përkundu?
Këta 30 veta kanë të gjithë familjet tyre. Të gjithë I kanë të pakten ka 3 shokë. Tha mos harra sa sot Kosovës I shtohen 30.000 ushtarë. E kuptoj. Unë përgëzoj personalisht për gjithçka që keni bërë për Kosovën. Janë përpjekjet e juaja, jo vetëm tuat personale, por të gjithë grupit, grupit parë, grupit dytë, grupit tretë, gjithë grupeve të tjera që nuk kanë qenë të organizuara nën presidentin, por kanë qenë të organizuara ndryshe, që kanë sjell lirinë dhe na japin edhe mundësinë sot që në këtë studio të flasim çlir. Unë të falenderoj shumë që ishe mes nesh. Shpresoj të vijë sërish në studio të flasim sërish për çështje të tjera të organizimeve të 91-shit, pavarësisht se ka shumë të tjera dhe nuk kemi kohë televizive të mjaftueshme që t'i bëjmë gjitha bashkë sot. Faleminderit, ishte mirësi. Unë falenderoj edhe juve që qëndruat me ne. Bashkë ju le takim sërish në javën e ardhshme, sërish në valët e radio televizionit të Kosovës si në toksore dhe në satelitor. Tung.